të shojnë e të ofendojnë në mbra pa kravat, të bullizojnë, pa e ditur ti se qalli ka mu, se ku shë mu. Nga momenti që nuk kam shtiri dorën për të ngrem, për të pirë, familjen për e nga zë vetë, për e rizë vetë, s'ke pëse fletë, s'ke pëse ofendojnë. Nuk e ke thënë as i herë këtë që njerëzit të kanë gjykuar për... Po ja dhe të ato shtu shtu dhjonë në Flori. Kushtë ato dhjonë? E dhjonë nënë që të ka bërë kokën, familja, as i një titër. Pra gjykimin e pare ke patur gjithmonë për pjesën e qafës? E kam vuajtur shumë. E ke vuajtur shumë? Shumë. E kam marrë për brenda. Edhe kur jam mërtuar me gruan, e kam vuajtur shumë. Edhe kur je njohur me të? Po. Pse? Se bukuria e jashme është gjysma e jetës njeriut. Ja, mos e thuaj këtë. Po mirë tani. Ti rrofshi më tek çupa. U doj mua. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.